Server i përbashkët online për shkrumbimin e dokumentave të rëndësishme mes arkivit të shtetit ton dhe ati turk. Kjo ka qenë marrëveshja e nënshkruar nga të dy drejtues të arkivave për vendet respektive. Ardit Bido, drejtori i arkivës së shtetit, u shpreh se ruajtja e dokumentave të rëndësishme historike online i hap rrugën edhe dokumentave të pronave. Kjo marrëveshje mundëson që të gjitha dokumentet në gjuhën osmane të digitalizohen falë ndihmës së drejtorisë përgjithshme të arkivave turke, ambasadës turke në Shqipërinë, TIKAS. Dhe një kopje do të mbetet në arkivin qendror të shtetit dhe një kopje digjitale do t'ju ofrohet drejtorisë përgjithshme të arkivave turke. Ugur Unal, drejtori i arkivit shtetëror turk, u shpreh se janë konstatuar se në të dy arkivat ka dokumente që janë të ruajtura mirë, por ka edhe të tjera që kanë nevojë të restaurohen. Për këtë arsye, sistemi online do të ketë një rol të rëndësishëm në ruajtjen e dokumenteve. Tarihini ilgilendiren bilgi ve belgeleri artık kamuoyuyla paylaşmaya hizmet edecek bir çalışmadır bu. Kjo është një punë që do bëhet, me thënë, për të vënë në dispozicion të popullsisë, dokumentat që kanë të bëjnë, me thënë, për dy popujt, edhe për popullin turk, edhe për popullin shqiptar, dokumentat që janë në arkivën shqiptare dhe ato që janë në arkivën osmane në Istanbul. Dokumentet rëndësishme historike, madje edhe të papërsëritshme, ruhen në arkivat e të dy vendeve.